Kjo ime shoqe u thotë që më kanë ardhur njerëz e burrit e po më minaçojnë me gjithë burrin. Edhe kjo më mbylli derën mua, kjo që hodhi atë paletën nga mbrapa. Nuk të qasi në shtëpi. Hapa derën se kisha çelësin tim. Hapa derën una dhe tash më hape derën, më çfarë bën kështu? Jo, tha, me të qeshur, jo aty të rrish, tha, si qen, tha. Urdhër, kish marrë urdhër mbrojtje. Unë, unë isha i vdekur, njeri i vdekur, a mori urdhër mbrojtje nga mua. Dhe thosha, pse ma bëri kështu, çfarë pati? I thash unë të paftë Zoti, i thash unë, jo, që më bën bën kështu, i thash unë. Edhe i thash unë, i thash këtë, unë isha me makinë me një Ford D-Max. Edhe kjo kish vajtur më, kish vajtur, kish thënë, kish thënë karabinierëve që më doli burri para deshe më shtypi me makinë. Që atëhere, Una fillova pastaj e shaja kështu në telefon e bëja. Po për fëmijët ke një mesazh? Nuk duan, më thotë që ke trajtuar mamin keq thotë.